Lidhur me skenaret e vrasjes e këtu, sigurisht që kjo nuk është histori me teatër, as nuk është teori konspiracioni. Ka të dhëna sot që analist amerikan, izraelit dhe iranian flasin qartë që vendimi për vrasjen e gjeneral Sulejmanit është marrë në Tel Aviv, është ndaluar nga Obama dhe është ekzekutuar nga presidenti Trump.